Aleksandër Vučić ka dalë me disa deklarata të forta për Tiranën dhe Prishtinën pak pasi përfundoi mbledhjen e zgjeruar të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë në kazermën Banjica 2 në Beograd. Serbia dëshiron paqen, por për të ruajtur paqen ne duhet kemi një ushtrim mjaft të fortë për të penguar çdo armik të mundshëm, tha Vučić. Teksa vetëm pak ditë më parë, kreu i kuvendit Kosovës paralajmëroi se Beogradi po përgatitet për sulme si Albanskës. Takimi i Vučić është mbajtur për të analizuar të gjitha mangësitë dhe çfarë duhet korrigjuar nga ushtria serbe, teksa analizohen kërcënimet e sigurisë dhe situata në rajon, raporton Danas. Vučić tha se forca të mëdha janë grumbulluar në rajon dhe vendosi theksin te numri i madh i trupave të NATO-s në Kosovë që ka arritur në 4534. Për këtë arsye presidenti i serb kërkoi përkthimin e investimeve nga buxheti i shtetit në një ushtrim më të fortë dhe të gatshme për të përballur me armiqtë. Do të duhet të ndryshojmë shumë nga zakonet tona, do të duhet të punojmë më shumë. Fabrikat tona janë industri të dedikuara dhe jo angazhime politike. Do duhet të rrisim më tej fuqin punëtore në ushtri, në pozitat e atyre që mund të mbajnë pushkë dhe të ndihmojnë vendin. Ne investojmë shumë para. Shteti i Serbisë investon të ardhurat shumë të konsiderueshme, shumë para dhe ne jemi në kërkim të nivelit më të lartë të gatishmërisë, moralit dhe stërvitjes për mbrojtjen e mundshme të vendit dhe për parandalimin e përgjithshëm të agresorëve. Serbia dëshiron paqen, por për të ruajtur paqen ne duhet kemi një ushtrim mjaft të fortë për të penguar çdo armik të mundshëm, tha Vučić. Matej Vučić pretendoi se dronët Bayraktar që Shqipëria i ka bler nga Turqia dhe që janë vendosur në bazën e NATO-s në Kuçov janë ngritur në ajër për të spionuar veprimtarinë e ushtrisë serbe në kufirin me Kosovën. Janë intensifikuar aksionet e avionëve me pilot dhe papilot në rajon, por edhe dronët me qëllime zbulimi, pa kaluar kufit e Republikës së Serbisë. Ngritjen e bajraktarëve shqiptar nga drejtimi i Gjakovës e kemi vërejtur më 5 dhe 20 qershor në lartësim 5800 metra me qëllimin për të vëzhguar pozicionin e ushtrisë serbe. Gjithashtu aeroplanët suedez dhe gjerman po filmonin jo nga territori që është nën kontrollin e ushtrisë serbe, por nga territoret të tjera që nuk janë nën kontrollin e Serbisë, tha ai.